iku të autobusi. Iku të autobusi, po kush e ka radhën tani? Ah, tani do të falenderojmë sponsorat tanë, Ivi Portokall dhe AMC. Ju kujtojmë numrin e telefonit AMC-s që ka vënë në dispozicion për ju. Për të marrë në telefon të tregoni histori tuaja barsaletat më të bukura që dini. Numri i telefonit 068888. Telefononi. Ti ke bënë një telefonat vetë? Jo. Ha? Mirë, atëre. Gjatë kësaj ojë pati 68 telefonata për mesa, do më thëmë për barsaletën ose anekdote më të bukur, dhe ne kemi zgjedhur qytetarin Gani Vjerdha nga Lezhë. Barsaleta është shkurt. Disa nxënës të një kolegji, maturant, do të shkonin në një qytet bregdetar me autobuz. Sa ulën autobuz, pedagog ngrihet në këmbë dhe u thot: "Ne joni këtu se ne të gjithë meshkuj. Ha? Djem, ne do shkojmë atje, po atje ka dhe femra. Ha? Kujdes në sjellje, se dëgjoj. U kap një nxënës me një femër, po u kap herën e parë 20.000 lekë gjobë ka. Të qartë? Po u kap herën e dytë 40.000 lekë gjobë. Të qartë? Dhe po u kap herën e tretë 80.000 lekë gjobë. Të qartë?" U ngrit një nxënës: "Profesor, po me abonesa kushton?"